Në shumë pjesë të rajonit të Pëllogut, Përfshirë dhe qytetin e Tetovës, pas festës së Kurban Bajramit u shfaq një dukuri jo e zakonshme, gjeqësisht hedhja e mbetjeve të kafshëve të prera nëpër deponitë e egra, në Lumin Shkumbin dhe vende të tjera publike. Mbetjet e hedhura gjithandej kanë dhënë një mesazh shumë të keq për këtë rajon, ndërsa reagimet kanë qenë të shumta edhe nga qytetarët, edhe nga organizatat jo qeveritare që merren me mbrojtjen e ambientit. Në ndërkohë ka reaguar edhe muftinia e Tetovës, e cila ka nënvizuar se një nga shtyllat kryesore të fes islame është pastërtia. Në rastin konkret kur është në pyetje prerja e kurbanit, muslimanët duhet të kenë kujdes të veçantë duke u nisur që nga prerja e kurbanit. Gropimi i gjakut dhe çdo pjesë tjetër e kurbanit duhet të sistemohet në mënyrën më të mirë. Eshtrat dhe mbetjet tjera të brendshme të kurbanit duhet patjetër të groposen me qëllim që të mos ndotin ambientin dhe mos të jenë kafshat e lehtë për kafshët tjera që mund të arrin të konsumojnë dhe më pas të bartin ndonjë sëmundje, thonë nga muftinia e Tetovës. Në ndërkohë shoqatat ekologjike janë shprehur kundër kësaj dukurie. Çdo pjesë mbetur ose trupi i kafshës së prerë ose të ngordhur në hapësira publike është i dëmshëm për edhe për mjedisin, por edhe direkt për shëndetin e qytetarëve. Ato mbetje besoj që dihet se duhet të groposen, të mbulohen me dhe, domethënë edhe aty të kalven, jo të hidhen në lum. Rasti konkret ishte para disa ditësh, domethënë edhe vetë kam vrejtur në lumin Shkumbin, kemi parë mbetje të ndonjë kafshe të prerë, mund të kishte qenë kurban, besojmë që ka qenë kurban, por sidoqoftë, domethënë është e pahishme, është e turpshme që çfarë do mbetje, çfarë do mbeturina, qofshin ato organike apo jo organike të hidhen në lum ose në hapësira të hapura. Paradokosh, kemi parë në media se banorët të një lagje afër shkollës bujqësore u ankuan që shkolla bujqësore i hidhte të gjitha kafshët e ngordhura në një grop. Dhe sigurisht, domethënë vinte e rekeqe dhe sigurisht domethënë që insekte të ndryshme i bartin smundjet e kafshës së ngordhur ose kafshës së prerë tek ushqimet që ne pastaj konsumojmë. Do thoja që ky është një problem shumë më i madh se sa ekologjik, ky është një problem më tepër etik ose moral. Duhet që çdo qytetar ta ketë parasysh se nuk duhet hidhen jo vetëm mbeturina, por sidomos mbeturinat e kafshëve të prera në vende publike ose në lum. Kundër kësaj dukurie janë shprehur edhe nga muftinia e Tetovës, e cila nënvizon se besimtarët duhet të jenë të vëmendshëm në këto raste. Nga qendra për shëndet publik në Tetovë thonë se është rrezik nëse mbetjet e tilla qëndrojnë jashtë dhe nuk mbulohen, nga se shumë lehtë mundet që kafshët e tjera apo insektet arrin tek ato mbetje dhe të infektohet, kjo është rrezik për përhapje të ndonjë epidemie.